ti me di që po del jashtë për ty. Këtë rrenat kanë dalë. Edhe boll mo, boll mo, se ty s'ta ka me po fol për familje teme, po boll. Ti po vret natën. Boll, se ti jo, ti po vret ti jo ardha dhe i ki hap qëto tema këtu mrena. Jo, bo, ti jo ardha i se m'ka prek mu n'familje, boll mo, se ty s'ta kanë. Nuk ta kanë. Nuk e din ti qysh jom rrit une. Nuk e din ti a jom unë e dashme. Ti më dole me më thonë mu që prindi jam nuk më donë. Viktimizove, nisja kaj. Nisja kaj. O, viktime jotja, kurr. Nisja kaj, nisja kaj, nisja kaj me njerë, si zakonisht. Nisja, nisja. Nuk vjen era udër derisa nuk bën diçka. Nuk vjen era udër. Jo, jo, mos e në, qitë të keq ti, Jo, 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 unë s'e kam qitë keqën, e ka qitë daja saj. Kallëzoje të keq ti, o ligësi, o njeri. O njeri lig, o njeri lig, o njeri të lipsim, o qitë të keqën. O la la. Boll, se krejt kë... Unë e di me fol serbisht. Ka bu qëtu se në boll. Unë e di me fol. Unë e di me fol se shkollë, në kohën e Jugosllavisë, më kanë detyru me mësu. Mu fjalët e dajës tem nashta m'lëndojnë, a fjalët e tuja, kur, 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 një fjalë të keqe për familje teme, s'ki me ma nxjerr. O, dhe në ditë fundit, unë për familje teme, as një fjalë të keqe nuk kam me lshu. O, kur, se që aty e ki qëllimin ti. Kurr hiç s'ki me nxjerr as edhe një grip, një fjalë të keqe për familjen teme. Pa s'duhet me nxjerr. Se unë i du edhe më kanë desht. E çka ka ndodh me ty me ty s'intereson. Nisja kaj, Nuk i intereson kërkuj. Nisja kaj, Jo ti kur del ç'ki me kajt kur e sheh veten se çka ki bo. Kisha rrit. O, i paftyrë, o i pa besë. Nuk del gazeta si ty. O i pa besë, ti se del e përmenu që kena jeti shembull i burrave shqiptara. Nuk del gazet si ty. Po ti je ma mirë me dale mu zhduk nja dy vjet. Me marrë veten. Ato jam i sigurt që s'ka lidhje. Po, ato unë e di kush e ka qitë. A di kush e ka qitë to? A di... Mashtru me dokumenta fals. Ti mos fol për kësi sene. Cila dokumenta fals? Ti mos gabo me fol për kësi sene, ti s'ki ftyrë. Cila dokumenta fals? Nuk e di ku e gjen ftyrën Cila dokumenta fals? Cila, cila dokumenta fals? Se ti që ti që shan serbisht, ti që shan serbisht në në Big Brother e pikë I vetmi lojtor që sa fake je ti, se ti je që ti je serbisht, se jam më i fortë se ju krejt. Po vjen morë më ja përmend çikës një sen që nuk është. O i paftyrë. O e paftyrë je ti. I paftyrë. E paftyrë je ti. Ato i paftyrë je e poshtër tana tana e zeza. Njerëz që kanë pas punë me ty e kanë ditë shumë mirë kush je ti. Je hi qitu në Big Brother edhe qat grimë ftyrë që të ka met e ki hup qitu mrena, për çka? Për mos me mrri n'finale, qaj që këtë gjë nuk ka me të Mu nuk më doli daja, o hiç, nuk më doli, o hiç, o del, o ti me dal jashtë, o hiç, o shumë doj, që ti zeza të juja edhe mos me mdesh daja unë e du, po rren, çka tash, po rren, edhe mos me mdesh unë e du dajen, çka tash, çka? Ki rrejt, Mos ki keq kuptu bre. Po kjo s'mundet me lexu, dikush ja ka lexu sikur Berisha i ka lexu, ti ka lexu. Ki rrejt. Se për se mundet kjo me lexu krejt për fillimit dhe i fund për aq pak, ku? Kur? O, sa mira me i të po. Clean. Veç ishi, që më ka prutoni, ka, ka pas fala e dashura ishi jam. Qiti, qiti edhe pak vaj se të karoj njëra. No, kam thënë që s'kam asnjë material për me më kap kush. As unë s'kam asnjë material për me më kap kërkush. Kërkush. Po nëse dojnë me shpik, shpiki, normal. Qesin foto të vjetra, që je ka në marrëdhanie punje, pune, dhe ta qesin, ta keqpërdorin. Marrë ju ku. Shumë të thonë për ty sa të jam punëtua. Kushtu që e ka qitë marrë ju ku. Bashkë du me po. Edhe me vërtetu kështu mirë. Se kum kqyr kështu, s'po di bre, se kum analizu qa u konë. Sakt, veç e di që një konë ju dy. Ku jena konë, a mund është përafërsisht me ditë? Valla ju. Unë nuk kum pas interes me ta përmen atë sen, për qëta. E di, e di, veç u hapë të temë. Okej. Sa i bukur që kjo xhamper që e ka veshë në punë. Pes paketa cigare. Ju, harroni se du mi porosit dhe sa në edhone. Qa do me porosit? Ama më shpak. O Lëndrim. Ma qëtë Mos që sot më da. Që ma qëtu, ja të mos u bate se se... Ej, shuj. Ku e ki? Bol bre? Po ku e ki? Hajde, Shka e pa qo? i ki, ta është të më zanë. Po më vjen keq. Hajde, ku me vorë, hajde, sot që shme lu. Normal. Po. Ba, jeni ra jo, jo burrat. A u bate bashkë, fitore. Njerë, njerë, ku dhëna me vetë. Jeni ra, jeni ra keq. Vallai ma mirë se me kon i paftyrë i pabesë. Vallai ma mirë se me kon i paftyrë. Kush o ka rrinë me to? Me dishte bëj shu që je... Çka tash? U dërzova nëse i mori, po. I keni porosita? Ma mori, po. Ju, ka sa paketa? 5. Ju. Benita. Su bë bie poshtë edhe ti. Ani, 5 paketa veç disa persona kanë me pas, jo krejt. Unë s'po du krejtve me ja 5 paketa. Ani që rendeve të para, që Beni. qëta tre Okej, të qëta parë. tre. Je kapitene. Nuk ban, nuk ban. Nuk ban, lajma nuk len, O, besan. lan, lan. A e pin ti a? Allah i Klodi lila. edhe sa kanë met, sa euro kanë met. Qa po bojna me qato 42 euro gjysë? Realisht unë nuk I kam marrë prom që të është ajo. Përime kam marrë këto që janë këto. Jena pak veta tash, nuk është që duhet tash shumë. Sallata, domate, kam marrë banane, kam marrë 1 kile molla, 1 kile 3 kile mandarina, Që se për mbeturina, a kena? Nuk kena vëj se i kanë këtu, jena plot. E, Banane mora 5 kile, nështë janë pak. Ti me i ban 7 kile. Kena mjalt. Kena mjalt. Argeta. Është shkruar një. Qysh, a i doni argeta, ato janë, sa kushton një, ato janë me lek. Po dhe me lek, me lek. Sa me marr? Argeta merr një 10 copa. Sa bojnë? Një një euro 10 cent 15. Një euro 10 cent copa? Mhm. Okej. Atëherë, E burri 43 Kjo është Eliona Benjaka, Manjaka, nuk e di, që merr shpirta njerëzve. Kjo është zot. O edhe jam që atë kërcënon. emrin ti këtu mrena ja Shpirt, kush, ti se shpirt, je mundu me ma studiu shpirt, jetën, shpirt. edhe në fund kur gjo hiq. Ti. Shpirt merr. Jam La, atë la, la, ti la, ja la. kush. Barbie, Po s'po du ka 5 paketa. 5 paketa shumë e keni, o, o, nja. Vallaj, unë e krejt kum i marr. Unë i du dy paketa për mu. Ndrem, unë po dalë. Unë i du dy paketa, nuk mi jepni, besoni zot që këret, këret kum i gjujt. Harroje. Unë e po ta them, këret kum i marr, që ty kum e prit. Ti a? Po valla. Benita, kur Ta shkon me keni. dorzu këto, Po. e merr kimikin e mon prapë se kena mi bo detyrat e kapitenit. Se do të mi shpartallic pak, dikush që s'to kon banjo kur, dikush që s'ka la. A pi vetë bardhën? Kur vin këto? Jo. A don? Kur vin këto cigare? Ma vonë, së di. Shumë vonë se i kam, e kam edhe një cigare, zez. Jo, po i lypi shpejt, po. Po i lypi, po një i lypi shpejt. Po që është 17 euro. Okej. Dredhine. A peti qkive, a? Ej, Hiç kur gjoj hiç. ej, ej, ej. Më e ka bo, Lëndrimi më e ka ka bo, një fshi ditë e ka sa fshi ka mirë, mujt. si a upi, Masi e ka si a bo kum fshi. që syt, bravo. Hej, Tani hiç. Labi, a po të rritet Po. mjekra hiç? Detyrat kanë me Fal? kanë A po shumë të rritet interesante. mjekra? Ka. S'ka këtu i përdor. E përdori ku të dua unë. Nuk është i ligj, po qaq din. Jo, është i ligj edhe qaq din. E vërtet. Shumë e vërtet, normal. Normal. Ti edhe lutë jeni motrat e Mirushës. Motrat e Mirushes? Po, Mirushës. Pse po ofendon? Motrat e kuj? Ofendim, motrat e Mirushes? Ja ti e tha, që që që. Ti, A di bre, motra e ku- Hirushes. A besoni zot që ma, ma faltë, se që kjo nuk ka. Ja, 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 për faket kem ty. Ti je fake këto. Edhe natën që merr shpirtin Ludo, për unë e që di që që rrah, ti që s'e rrah, di vetëm me i viktimizim. E di që veç ja ti jap dorë me aprovu me Shpirti merr vetëm O, që të ftyrën e vetëm vërtet, që të ftyrën e vetëm vërtet, ai që e ka caktu Allahu. Mos e maj Allahu, mrena, se edhe veç po- shpirti mirët veç prej po të mbrapa, bën nëse keq, s'ki ditë. Qite, qite të keq, Ja, nuk qite. Nuk Qite. qes, për Jo, çka keq, unë jam qiti, po krejt. qite edhe prap më shumë. Unë ta them Le që jam t'nin rregull. krejt, Kush Ti je ti? nëse më qesësh WC, unë s'ta laj asnjë ditë, a di pse? Qysh i ki la? Qysh i ki No, la no, qysh no, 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 detyrat Qysh i e ki la hiç? kapitenit duhet respektu, qysh i kom Qysh i ki respektu respektu? Ja, s'ki krejt. respektu hiç. Qysh i kena respektu Po krejt. drejtën që ki la vetëm Qysh një. i kena respektu krejt. Ma është rusi që Ja, daja ma të ardhi kjep ta dorën kirajn. ka ka 10 herë në ditje, që që ki pastru, që ki Daja pastru. të ardhi kirajn. Lëndrimi ka pastru, Pse s'erdhi kështu daja që- me të mu? Bile Po, kom me milion, ty? a di që shkom ja bo labi? Po, e Për kanë hir të kërcënu motrat, respektit, e edhe kanë që kërcënu kom motra, mos shko. konsiderat, kom Shumë milion normal. persona që ju rrihet ma të shumë E ti ka kom milion rajnë, bashkë se me qyre, te. ej, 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 kushijen teme, vërtet ja kanë marrë fëmijë, a di pse? Kanë punu zezë në Shqipëri. O, Benit, kur e dorëzon listën, kimi kina ma atë na folim. Klodi Fire, të ka me kom fire. Vallaj po. Mbarova unë. Kini me po. Vjedh paret. Në gjenozë. Ti, Qa tha? Nuk e di. Në gjenozë ke punë diçka. o ti. Po fol me drejt. Na, na, vetëm një sekond, një sekond. Një sekond, o vlla, Po o kjo një po tha, sekond. po po tha, se po po thot. Një sekond, dëgjoj mu, O, dëgjoj mu. Be, Dëgjoj. ej, Fal Klodi, ai krejt Kosova të fol për qëtë. Dëgjo, o krejt ku gjë s'keni ditë ju, dëgjo, dëgjo, o fol me mu, mos fol me Klodin. Baba e vet. Foli me mu bre. Doja vetë që ti babën e vet keq, jo Ljonin. Dëgjo mu, dëgjo mu. Dëgjo mu, leto. O dëgjo se unë jam tu fol, unë marr përgjegjësi për veten. Okej, fol fol. Dëgjo mu, dëgjo mu kanë dash me ma marr, me ma çu shkollë speciale, djalin tem Alin, që nuk kujdesemi mi mirë. Ty? Po, Alin ka dash me marr. Shkollë speciale. Pa, pa zotën bëni. Bëni se kam marrë. Ka dal, dal. Bëni, ja bëni, bëni, bëni Benika. Rek, Këtë rregull, jemi s'pre vetë vetja. Ky vetë Mos më këshillo. Vi se ki me gjeme keq, pasha. Pse po më këshillon? Çiki, çiki. Unë nuk jam me ta. Jo, po jo, Ja, me je, kanë je, dush, je. veç vetë rre vetë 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 vetja. Rre veç vetë Vetë vetja se ki me dar keq. Pasha zot. Ale, Ti e din që na kena vota. Ti e din. Ban çka dush, por zotë. Ti e din. Arma më e madhe është e Ban çka dush. Që por Jo, po, di çish të Veç rre vetë jetë, që shikon. Unë vetë vetja po rri, që shumë ka Ludo. Më duket ç'është e tem, shaj. Jo, valla Ludo si vin Benita. Unë vetë vetja jam. Ludo Do si t'ja vin miratu Benita. këtyne, se po i dole kondër këtyne, Jo, mi po, mas ej, keq veç kallzoma ti logjikën, pra si ti se pse pra unë po m'vyka Benita për me shku në finale, hajt. Me ti me rehatu senet, me ta rrej krahun, me, me pos dikën për mas, me të një Po mumi se vota nuk kjo s'u je. më jep zemër. Urdhna? Vota kjo s'u më jep. Jo, ja jo, të tani ti bjen votat. A je sigurt? Jo, në sigurt nuk jam, se... Që kalova në 6 nominime me Me Olben, me Beniten edhe me Okej, Lobin. shka i të bo ti? Pun për mu. Okej. Vazhdo, ata në ndryshe... Tu hajde vazhdu fol. jam, se se kum Okej. nalë rrugëtimin tem. E, Do me thonë se unë të ku ka varur këtu do të lojtar, a? Po, ti Okej. vetë nuk më nësh me lu. Po, a? E ti të lujt vetë shumë, a? Pun për mu është ajo që... A ja nise ti, a ja nise? A ja nise ti, a? A ja Ja, nise? vojnë dashnie. E ka nej, Se e unë ka e tje. Me mu mos Pasha, falë, ki zotin, murin unë- kinez ti. Unë jam durimtar shumë. Orno, Me to arë. valla zotin shumë mirë. Sa ti po shka? Unë jam tut vetëm javën e kalume. Besoni, në, në zot po të bëj veç që s'po tutna. Jep Jam ti shumë shka okej. kam ja punë të në sot. Jo, Atë po, fol. jo, nuk du, unë e dho çka du unë, jo çka do ti me dho unë. Veç mos ba si knos. Unë e dho çka du unë. Veç si knos mos ba. Pa, pa, pa. O, unë çka du dho, o, njëri ofendu, se ja ke nisë shumë me ofendu. Shumë ja ke nisë me ofendu, knës, knës, një qa thët. Mos gjuj. Luj lojën tonë. Që? Ka lidhe besën Që, që, shqiptarit që, to. nëse del ti Hey, finale, o ti, unë po hey, dali, Hey, hey, unë po dali, ku që, i që, thu ti- besë ku ja po përmend ta besën e nënshkruaj. shqiptarit? Ku ja Besë, përmend pra ti besën e bën shqiptarit? rrejshëm me ti? Ku ja besë, përmend ti po ja besën e besë. shqiptarit? Ku ja përmend besën e shqiptarit? Ku ja përmend besën e shqiptarit ti? Ku ja Hajde, përmend po besën e lidhemi. shqiptarit Ty ti? po ta përmendim. Ti po ta përmendim. A po më kërcen ana? Kush kërcënoi? Po ço po afrohesh ani? Unë thash ku ja përmend besën e Po, qa po shqiptarit ti? afroha, kujton Ti që po përmend tutna. besën e shqiptarit mu. A kujton që po Shka, tutna bre, ty ja? hec, Që, a do me Ku pi me pak shku? ven, shko pi. Ku me shku? Hajde pash zotën. Qa me pi? Shko pi pak ven. E pi. Merre veten me të Shumë mirë. kënaqësi. Po e pi. Ja, çto ke ke rajt për birë. Përmend Jo, besën ke e rajt për- a, ke shqiptarit. rajt për birë. Tregoje. Po edhe ki derdh me dy gota, po s'do Po, me thonë se s'kum di çka ki Pa qit. lepra, mos e bat mallë, po se ki ti bo tap të të ke brava vetë, si ti bo. 10 bira i pish tash sa po manin për hall. Qëre, nëse del ti finale, Po, Klodi, vetëm po hajde me në shku shkruje, finale, se nuk ka- deri deri fal fal, Sot ai ka me shku mendon, finale. ti- A unë ai ka ti me s'ki shku. me shku Unë kurrë jam shumë prapë, garant. e pa Pa dëgjoj, shakun e nëse ma, del, ti hajde ki në shku shkruje, te unë pija. dali. Po në Ti te shkruje. pija ki me Në shku. shkruje. Te pija. Te pija. Pse po kesh më? Raus te Ej, shtëpia. nëse ti del, çka t'ja unë po dali. A më në shkruje? A nëse del Ludo ose unë ti me dal. La po ja la ndor publikut. Po që, shumë Unë e di thjesht që- është kjo. Në shkruje nëse ke guxim, s'ke Unë e di guxim. që njerëz ti respektoj. S'ke guxim. Ky e ka të parin nominim. Po, po, Je- po. je- Shko merre lapsin e buzët mia, boje Po, nuk kena pas, nuk na ka dhënë lapsin. Na e kena bë kontratën. La, a do me t'i kallzu do diferencë shumë të mëdha mes meje e teje. As në diferencë nuk tregon. Nominimi A do po, Në sens di, efektin e vet. s'di me A do me shkojt ti me tregu? lexu. Po ti as s'don, se i din Ama që kam unë ta fitoj, faloj me në Kosovë fjalë, o fitoj. lab. Në Ti vetë e Kosovë din. fitoj. O tjetri mrom. Në Kosovë I tha, fitoj. Dini. Allah i tha Në mrom. Kosovë fitoj. Dëgjoj, në Kosovë fitoj. O, shumë Që ke sa mirë. gabura. Po pse O, Në shumë ke Kosovë gabura. fitoj. A dikush A, fiton? pse Se mundoheni me mlon mu pa O, fol? shumë, Fal, shumë. në Kosovë unë të fitoj ty. Për çka? Për çka e bën ti ato? Kosovë. Çka Pse të fiton mendove ti në këtë Kosovë? sen? Në Kosovë fitoj. Se? Nëse nuk i ke lapin. Nuk është shqiptara. Është, E ka, ja, ja, ka thënë, ja, unë nuk jam shqiptar. Ama, ja, ja, Mu ka ja. thënë ti A, nuk qëre, ke gjak shqiptarit. Labin o tregja, ka përmen gjakun e prindërve mi që janë S'është malsur, vërtet. që kanë mbrojt Poran, tokat e veta, që poran, 500 vjet se malsor po kanë vujt prej skuqet. Turkut. No, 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 Poran, si ti përmen poran, gjakun. mu. Ti- poran, Aty ma ke bë. poran. Mu di shumë mirë çka ke bë. Unë i gjatë ta kam thonë atje ti ke harru. Poran, Unë të kam thonë dy poran, njet kur s'ta poran, fali. poran, Që unë këtu të kam marrë me të poran, mirë, për me të po manipulu gënjen, një muaj po rresht, gënjen, e kam po bë gënjen, edhe e po kam gënjen. arrit me E, që sukses. Unë jam kundër edhe këtina. Unë e kam arrit me Këta- sukses ata që kam Këta dashur. feja shqiptarët e shqiptaria, unë jam kundër. Feja shqiptarët nuk nuk më kon shqiptaria. Feja është feja, no, shqiptaria ti është ke përmend shqiptaria. mu gjakun Unë jam kundër shqiptar. tina. Ti Se ke përmend ta du të me gjakun thënë shqiptar. Slovenia, Feja e Sllovenisë është Sllovenia. Ti e ke përmend gjakun shqiptar, dhe ke përmend gjakun shqiptar, e ke përmend besën e shqiptarit, e ke thënë ti nuk je shqiptar, e ke thënë ti shqiptarët nuk duhen. Kjo është Labinot Rexha, që rinin munohet me shkel, munohet me ju përmend gjakun shqiptar rinisë, diasporës. Amo, Klod, a pa në fol diçka? Jo, jam tu fol me Labin. Ky e pasa mujt kushtrimin si djali kulturu. Nuk më intereson jam tu fol për mu. Ti ke përmend gjakun shqiptar mu. Nuk kam përmend. Për ku atë parë kom sa? No, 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 është parë kom sa paska se sa ke ty a di. Edhe mu s'm han hiç. Unë ta plasin fytyrë, o Labinot Rexha. Unë ta plasin fytyrë. Ti je mashtrues i femrave. Unë mashtrues i femrave, ti je mashtrues i grus tane. Nëse del qështu, Ka dal skandali, mu s'm ka dal mashtrim. Asnjë mashtrim s'm ka dal. Dy muaj gjysë janë të marrë për Asnjë mashtrim s'm ka dal. Asnjë tradhti mu s'm ka dal. Ty të kanë dal 20 qate. Çe ku e ke Ludon? Ha Ludo. Çfarë ke thonë ti mu për atë rast? Po shka? Për këto? Jena lidh, na, jena lidh, e kam kry. O vëlla, ky po dyshon. Njerë mu ka thënë, ti më ke thënë që nuk është rregull, çfarë po ta them? Që më ka thënë besoj, tani ka dalë që s'beson. Kërkush të beson, o Lab, kërkush nuk të beson. Nuk mundën me të besu njerëz. Përderisa dalin 20 po screenshot, nuk është rregull që njerë ti mu, e na gju me atë femën, ty qitë foto në Instagram ajo femën për ty. Ty thonë, familje e gëzuar, një familje jashtë familjes, e vjen e na flet neve për moral. Tani këtë që po dyshoj. A është rregull ajo? Jo, po jena lidh. Jo, është rregull për te. Nuk është rregull, Nuk është rregull, por jena lidh. Ai në rregull. Se ti do të thonë. Pa në çat temë s'e përmend, e kam kry me ty se s'pëlqen. A më dëgjoj, ti në fakt ti më ka mashtru mu. Familjen steme. E ka mashtru. Apo? Okej, jo, jo. S'di të lidh. Ja, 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 dëgjoj, nise një herë, një herë, një një javë, dy javë, ke thonë besoj, besoj, ja të besoj, disa herë, tani fund kishe thonë ti dyshimet i kam, dyshimet. Ja, ja, ti më ke thonë dyshim nuk kam. Qëllim, ma, po do. Mos e, po mos e. lidh o Lab. O vlla, po mos e. Po na lidh. Po po e di, e lidh. Po s'po du me përmend çfarë temë sot temë mirë për ty. Sot temë mirë. Sot temë mirë mos e përmendni çaj. Na na lidh e kena Po, a më s'është? Çka ka thënë Ludo për ty? Ja, se s'është. Unë jam lidh o burr, ne na lidh publikisht. Vajta, vajta. Kena dal prime. Po, a më dëgjo? Vajta. Vajta, vajta, tregoj, tregoj. Tregoj çka ki fol, vlla, po du me ditë në të çka ki fol. Publikisht kam thonë Po ç'ne e shok. Po ishin Po shok, ç'ne a ishin shok. shok. I përzive emocionet o. Jo, lë shokun e vetëm. Jo, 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 se të gjithë, jo, është një Është diçka shumë interesante. gjithë. Vere ta dhe Benita, kush e ka këtu? Pas ke bërë një rafsh, besoj, nuk kam dyshime, një shoku im, ja, ja, ja. Oh, oh, Heq, ban njëri, mundohet me të ba munin faj që je në Kosovë se e si Dy e javë linë këto. Dy javë e gjys, ti mu pas ke rajt. Jo, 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 ky. Ky pas ka rajt. Do vetëm ka thënë. Qysh? A? Jo, jo. Jo, po veç për çta dyshim, Po, po, jo dyshim. Tash ti vlla. Jo dyshim. Si ka jo mundësi tani dyshim. me dalë të shoh me thon, me thon, me thon, ti më pas ke thon, i pas ke thon, do të thon unë dyshoj. Dyshoj kam thonë në prime o vlla jam. Ja, nuk bën ashtu. A mo dhe në prime i kam thonë se dyshoj? Jo, ama ti mu s'më ke thon ashtu. Ti më ke thon vllazë unë ty të besoj, edhe në rregull. Tash Ja, ja, po unë kam dalin- thonë e D, DNA si besoj. A? Vaj madha, po thirrën dom trefimit. DNA. E ban, edhe jam shirgojnë krejt edhe u kry. Kush? Për që tra- Jo çdo besë shqiptarit e tradhtoni. Komunque ky është edicioni më i i i I parë pabes. që unë kam dëgjuar të fol për Serbinë më shumë. Po, vetëm mos u bë kështu të adin anash dy fytyrë shanena knena. Jo, kena bo kontroll. Më Fal që tash. Ty s'ta kalon kurkush për rëndë, ty s'ta Jo, kalon mos kurkush ka për lajmi dy manipulues, ty s'ta kalon I ka kurkush për kushtrimi, ofendues, ty kupton. s'ta Po, kalon Ç'lidhje ka kurkush. si Dyja, sikur tre. kushtrimi, Ti kushtrimi je ka dalë është e shtëpia, vlla. Ligo, o Labinot Çfarë ka Rexha, rënë o Noti. Dhe. U lina, lidhe kena kry prime rregull. A e ka Po, mbaru, ju ka kushtrimi shpërthy është e topi, shtëpia. s'ka çka fol. Sot temë mirë. Do të me dal jashtë, se veç e ka bosh Tema hor. tjera. Na nuk dalim jashtë. Do të me dal jashtë. Na nuk dalim. Do të me dal jashtë. dalim, Ti i pari, ti i Kena me pari. dal. Pra, a ke qef ti? Ti i pari. Inshallah Zoti po nuk ta plotëson. Ti i pari. Nuk ta plotëson. Ti i pari do të me dal Ti e di që jashtë. jam Që të final. premte ti do të me dal Hajde jashtë. ta kqyrim. O do dilni jashtë, unë do shkojmë finale, kështu që. Bravo, amo, bravo. Inshallah. Viç ku dalina. O, ti do të me dal Amo jashtë. finale. Ti do të me dal jashtë, ti do të me dal Oh my jashtë. god. Normal që s'gëzohem. Si? Tash azo, pi që Se tu, ti s'gëzohesh. prej që tuit, a din që- kush shkon qefe Skuza. në finale? Klodi ose Dolce? Okej, e di. Kush është që tu, tjertë? Jashtë. Jashtë. Kaza, via Kaza. Shko në finale. A unë e di ku- Dolce! Para A din mendo. unë kush kam qef? Me ty Vituarin, Nailirin, unë e O, o, ti do të Kështu që është kohë që po ziheni ndër vete që ishit shok deri sot, deri Jo, dje. jo për që temën se kena lidh. Jo, jo. Lebre se falsini. Të gjithë, o vlla. Shumë falsini. Sot, a, a, Ju sa ka ardhë mbaroi boja prami, të bëhi, bi, që është ajo bi, fjala bi, bi. popullore dhe tash ti e qitni një tjetrin, ja qitni të zeza. Shkon në finale, Dolce! Ti do me fitu... A, dashnia! Ti do me fitu bikun pa, pa lujt futboll hiç. Pa futboll. Jo, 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 ka lujt Çupi, Lëndrimi çupi, futboll, ka lujt me juve, që shka dash. Pas në Bile nominim. nuk e met, nuk Shkon e në met. finale, Pikë. Dolce! Hiç, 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 Asnjë nominim. Ta uroj. hiç, hiç, Ta uroj. Ja, ka pas një. Kur? Shumë të rrezikshëm. Unë edhe nominim, unë edhe nominim nëse isha dalë, qa darke kisha hongër, qa të pyetje isha përgjigj, Me Ibrën, edhe edhe me edhe me qëta me e, Linda. Po jo, a ja mani, Ore, ato kanë dalë. a ja mani ju vetit lojtar sport, stratega, pse s'keni nominu? Se keni S'kena di që lujt është lojë nominim i fals. kot. Është nominim i kot, veç ha darka edhe prap di që të. Lojë Ja, fals. çto i ke të O, drejtë. o, Ja, kështu po ta jo, them, bravo. jo, I ka mbledh jo, 7% publik Po. lojtarëve vet. Bravo në koftë. Çka, pse s'ke bo ti? A s'ki dash ti a? A s'ki dash ti a? Çupi, çupi. Ju ju çmo sa keni bo me pas njerëz afër veti Këto dhe s'keni tekne mujt. pasha zotën. Ju çmo sa keni bo me pas njerëz vetë afër veti Ja dhe ku gjet s'keni eku mujt. krejt këto. E ka ek. E kanë këta taktikë. Po ek, edhe kjo. Një. Qe, qe, qe. Kjo edhe kjo. O, Po lojtar. unë e kum bo dop, bateria atë O, mëngjes. lojtar. Në dop. del, në del. Ja, nuk ka Lojtar Kjo të një herë ma herët dobët. si kupton ku gjo. A Klodin para traditës. Valla lojtari fort nuk i fshef kabllat. Kush i kam shef kabla? O, raga, gjithsesi... Çto e kanë ek? Ç'kjo? Qysh i kanë ek? La? E ka ek këto. Ç'është kjo? Kallzoj Babe, lart ko që i më kam në Prime nuk ka Komplet, në mëngjes kur live, po marr, në më janë ndru video s'ka bateria. dalë kjo gjë, në qoftë se se diskuton p- produksioni, mos e diskutoni juve. Renca, mashtrusa. Është diskutu që Renca. s'kemi mbajt mikrofonin kështu, po s'është diskutu kjo gjë. Mashtrusa, Pasha zotin renca. mëngjes ku ko marr mi ai S'kesh bateria. Ore, po, ajo po, është diskutu këra në Prime, është diskutu O, kjo. janë të kuptu sa Jo, ajo, e në qoftë se djashtë diskutohet ta mirë. Jo, produksioni, pse e jo, diskutoni gjysmë, juve? gjysmë, Ce, ce, ce. Qa s'diskutohet ta produksioni, mos e diskutoni. S'ka pjesë produksion. O, se këta i kanë kry krejt. Questo. I kanë kry krejt dhe shumë marrë me punë Këtë kanë thënë produksionit këta. gjithmonë. Dinim 10 mijë Asnjëherë euro, ja, ja. s'ka Mani thënë se po delni me dy rreshta Keni të heq na. shisha, Mos tani. kabla, bateria. Që s'ka bëni izmetin. Jo, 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 10 Po ja mijë euro akuzu jo hangër kjo na. produksionin. 10 Unë mijë s'pe euro. kuptoj produksionin. Çka? Gjena 10 mijë euro me na Sen hup. nuk ik. Sen, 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 sen. Një sen. familje për 10 mijë euro duhet në Kosovë sa A me e punu dorëzove edhe lap? kimikin, a? Lap. Një familje sa duhet me Po, punu për jo, 10 mijë euro? lavanderia. Biondo, Kosovë. Ha, Dolce në mos lavanderi. tani na, mo. Te lavatriçe. I kam shti teshat lavatriçe. A, okay. 10 mijë euro në Kosovë. Vallai që të ke. Një burrë gru. Kosovë valla 10 vjet. Që 10 mijë euro shi? Pa që tu ka bë? Do që ku i ki met. A është kush jashtë? Ftoft. Më në det e kam te, ku t'i çoj ato milionat që kam në tru. Edhe sa po thosh, e, a shkojnë shpesh tash, shpejt shkojnë shtatë. Tani që dim ditën, dim ditën fiks, do na duket sikur s'po kalon koha. Se po afrohet edhe do duket shumë e ngadalt. Sikur do vesh në me pushime, që s'kalon koha. Kur afrohen ditët duket, o, pse s'kalon dita? Do jetë shumë i gjatë. Del kur del, shumë kena kalu mirë, edhe suksese të Shko në gjithëve. finale, Inshallah, Zhak. Dolce! Si cili e din për veti se shka ka dhonë për këtë edicion. Si, si cili i din qëllimet e veta, si cili i din rranat e veta, si cili i din premtimet e veta. O, ne e dim, po ta shofim qa mendon publiku. E publiku të sëre rranë zemër. Ka thonë Valdrini shumë bukur. Shqiptarët Ne janë dim, njerëz të zgjutë. po ta shofim publiku. Se ne s'dim gjë këtu. Zvicër i ki 500.000 shqiptar, edhe si cili ma i suksesshëm si tjetri, si jena zgjut, po dak, po sakt, është, jena popull, stratega, kem popull guxim, jem popull guximtar. Yes, sir. Dhe pasqyra popullit duhet mu kona këtu mrena, se kjo miniatura e E, dikush e ka kallzu ndryshe, dikush e ka kallzu ndryshe. Po, çka të Po, Klodi, fitoj unë. mos Thonë dikush rrenë se për mbrojtje të familjes, a ma përpara ki qef me të thonë dikush po rrenë se je dalë në prime të rrejt për djalin tonë që të ka deg, ketu Jo, unë deg djali, përzina të ketu... pjesë tash, E, por po. historia jote, historia e tij, unë me ta më lidh njerëz, s'du m'ja përmend mo. Noti, noti jonë. Kjo e sigurt, e Qysh bana është ajo? test edhe del jashtë Qysh edhe është bëj. ajo, mos m- e, më- mos më thuj Loni se më ka ra qika prej avionit? Ja, kjo, ja, ja, jo kjo se ka thonë kjo. Jo, po, po. Aha. E konë fami. E po një botë kesh me E ta. pse mu ma kanë rrutë që të numër 12, çfarë e ki ti? Nishe, Qa e ke pas? 18. Po? Kjo shajt nga Unë e kam jashtë. të njëjtën, 17. Data 17 që jam fut në Big Brother, e mikrofoni 17. A e sigurt? Gjithmonë. E që kjo 17. Edhe ku me bleni banesë dikujna. 12 a? Edhe xhami dituria Gjenev. Jetimit, prej mëngjesit deri në darkë. Jetimit, jetimit, gjithë natën djem ka thënë ku me ta marrë shpirtin. Ku me ta marrë që çka Jetimin e thonë? Ku me ta ofendon marrë në shpirtin, mënyrën ç'tu ka ma thënë? keqe të Del kjo, ka me ta marrë mundshme ymri jetimin. shpirti është një. Ti Ymri që dhe kur ta shpirti është fitojsh një. çmimin, Kjo është, kjo është që merr, kemi ju që merr ndihmu jetën kjo. jetimave. Domethënë kjo është, kjo po thot tojza vrasëse. Kjo po don me m'vra mu, do me marrë shpirtin. Mm. Ama ti qysh jetimave do m'ju ndihmu kur ta fitojsh çmimin ndërkohë e ki Ka jetimin jetima këtu radhe që sa dush. Po çfarë bamirësie more këtë jam që kë ba bamirësia. Po çfarë, po jo, Kjo, jam me me fitu çmimin bë bamirësi kjo. O jo, Me ky- bë bamirësi se ja merr ky- bakshishin njerëz, punëtorëve. Ky ky u Pa bamirësie. Po çfarë ti se ky s'ka Po te s'ka kot vakt me Allahile. bamirësi. Ka paret e do të Bamirësi kë. He, bamirësi. Ky çdo cent bakshish e çdo lloj gjajit me mujte vetëm e merr prej secilit. Është fakt. Qyre, unë e këndoj, kush jep... Ama sot prap ma përmend. Se di a këndon ti kur Sot e më përmendi më tha prap, je në Kosovë, ty Kosova nuk don. Nuk të ta thash. Aret, E tha, Aret, nuk tash a tha, jena në Kosovë, Je, unë jam në Kosovë, të fitoj unë. Po, në Kosovë fitoj Jo, unë nuk se ty do. duan Kosova Ti të për më jo. jetima s'ki Ti je drejt shumë me djalë i fol. mirë, Ajo djalë i është tendenca. sjellshëm. Pse po rren tash? Unë jam se më ka rrit nana. Më ka rrit nana, ç'është më ka bë? Nana e baba më kanë bë. Nana e baba. Me tana vështirësitë e jetë mu më kanë bë që kjo që jam unë Si sot. kulturë me rajnë. Po, jo me rajt, ti the, unë jena, jena në Kosovë, mu Kosovarët të më votojnë, mu mu jo. Nuk je si djalë, mos bë për lojë me gënim. S'pak u rrit që to Unë nuk gënjeva më ti e përmende Kosovën sot. Se Po, ju unë menoni Kosovë me bë fitoj, ti, o i përçarje. dashurim. Po ti mundesh me bë O, përçarje, jo dashuri më i unë. bukur, më i Ti mundesh mirë, me o bë shpirto. përçarje. S'ka Ej, lidhje. a di çka ka Mjafton me kanë më i miri për nanën teme. Njëri poshtër, Që bëza mirë. Si të ple. njëri poshtër. Mos be, mos, Mos mos e e... thuj sil të ple. Po mundohet. Se thuj sil të Tash ple. se s'ma frangjishtja. Mos thuj fare. Mos. Unë e kam rrit 4 muaj, 3 muaj për vete, 1 muaj me ty. Fol shqip se po na Shumë mirë. hekin kun 10 Ja, euro. bite, E pse u ndrut? Ah, që tash frangjisht, si të ple. Valle, shumë mirë është. One shot, one kill. Mm, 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 mm. Pik krim lojë, Am pik beson, krim sot debatit, jam, pik jam tut edhe argumenti. me s'ka. knu kangë, e, me bu lip sync me kangën që duhet se, se thë kjo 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 Ky realisht ka menu kjo që ka, mund ka ka me bo ma shok. nxjerr ymrin, kjo ka me ma nxjerr ymrin. Ma tha, Jo. Dhe akoma, do me thënë, mendonte dhe kur ja thonin. Hajde! Nuk e di. Bravo! Detyrat, Dolce? Ë, Ka pak punë. Ja, ke- ja nise ka pak me spec, ka pak me ato, ka pak me ato. Për shembull me mu para 4 dite. Vëmendje. Okej, kena nda detyrat për që t'javë, të e pas parasysh unë edhe Benita jena kapitena. Jena shumë pak persona, po, mas jena ma pak, mundë me majtë ma pastër, po të njëjtën kohë edhe me pastru, që shkena pastru si zakonisht. Okej.